Pjesa e dytë. Ju e dini që pjesën e dytë kjo është për ju. Atëherë, shpresoj shumë që mos ta keni parë këtë pjesë, sepse sa më spontan aq më mirë jemi. Atëherë, e kam bërë se kam bërë. Unë lexoj dhe ju thoni e kam bërë se kam bërë dhe me një argumentim të shkurtër nëse ka ose me një shpjegim të vogël, dakord? Atëherë, e kam bërë se kam bërë me zotin Petrit Vasilin. Mendoj shpesh se pavarësisht përplasjeve politike, reforma në drejtësi do të votohet me konsensus brenda korrikut. E keni menduar apo s'e keni menduar? Jo, vetëm e kam menduar, por pata mundsinë e madhe ta shpjegoj. Sa shpjegoni? Ne gjithatë na duhet për se unë do gjasë pyetë, e kam menduar. Dje kam menduar se Koçoja kur e pasi e braktisë të vetë dhe nuk e mbrojtën, hodhi shashka për ne dhe Balilin. E keni menduar të? Jo, s'e kam menduar. Ngrihen atë. S'e kam menduar, në rregull. Shpesh bëj habi me Erjon Velian që merr përsipër të bëj gjëra që nuk i takojnë kreut të bashkisë, si protestat e gjykatës, a e tha? Ë? Pra shpjegimin tim edhe mbi do huazoj qendrimin e zotit Manjani që tha që e mbajti në mes një herë kur ishte i ftuar me ju, po e mbajti në mes. Mirë, kam kërkuar të informohen për këtë punë e përgjime nga policia sepse nëse dele vërtet që përgjohen njerëz nga institucione do dalim direkt në koalicioni. Këtë e shpjegoj që do ishte shumë e rëndë. Se kam bërë. Se ka bërë. Se kam kërkuar këtë informacion. S'ka akoma informacion. Kam menduar se jo vetëm njerëzit, po dhe ne, por dhe ne se aleatët kryesor prisin më shumë nga qeverisja e Ramës. Se kam bërë. Se keni menduar. Them shpesh me vete se pavarësisht budalliqeve që thot, Saliu po nxjerr çështje që ndoshta nuk do dilnin kurr. Se kam thënë. Se keni thënë, po e keni menduar që nuk do dilnin kurr ato çështje? Më ke dhënë dy alternativa, thashë se kam bërë. Se kam bërë, mirë. E kam bërë se kam bërë, e kam këshilluar edhe Metën që pas zgjedhjeve të 2017-s duhet ta rishoh pozicionimin ndaj Partisë Socialiste. Se keni bërë, se keni bërë. Se kam bërë. Ngriheni se keni bërë, se kjo duhet dokumentuar. Edhe pse jam i detyruar të mos shprehem lirshëm nga kundër Ilir Beqajt, vazhdoj të mendoj se ai nuk duhet të ishte ministër shëndetësie. Se kam bërë. Se kam bërë. Mendoni që është një ministër i suksesshëm zoti Beqaj, duke qenë se ju jeni edhe i fushës? Do ta gjykojmë në fund të mandatit. Po i kam përgjigjet gati, më e kam përgjigjet gati si forcë. Mirë, në rregull. Tani që ka kaluar shumë kohë, mendoj sërish se ai testimi i mjekëve nuk solli asgjë në përmirësimin e gjendjes. E kam bërë. E kam bërë. E keni menduar. Qartë. Mendoj se për sa kam menduar, e kam bërë. E kam thënë, edhe kam qenë i bindur. Mendoj se për sa kohë kanë Erjon Braçe në stadium, Partizani nuk ka për ta fituar ndonjëherë kampionatin e futbollit. Jo, Erjon Braçe, po ishte që kënaqet Erjoni, unë them që e kam bërë ta fitoj Partizani, nuk kam asgjë. Nuk keni asgjë. Zonja dhe zotrin, ishte Petrit Vasili. Ju falenderoj shumë që ishit në Oktapod, ishte një kënaqësi dhe në fakt shpresoj shumë që të ktheheni herë tjetër me reformë këtu. Patjetër, të ktheheni duar plotë. Këra tjetër pse duhet ta afër? Po, mirë pafshim. Ishte kënaqësi. Zonja dhe zotrin, ishte Petrit Vasili në Oktapod, me qetësi dhe dashuri i dha përgjigje gjithë pyetjeve. Për isë të vërtetës është modeli i politikanit të qetë. Të qetë të matur, sepse në një farë mënyrë rrezaton atje pasaj në bazë. Për titrat nuk i shërbejnë asnjëri. Mirë, s'keni parë asgjë akoma. Kujdes, nuk lejohen të shohin programin të gjithë ata që i kanë të brëndshme të arnuara. Dakor? Kështu që ose lagurish fare ose vishoni me boksera të shtrejta. Mirë, publicitetin kthehemi pas pak në Oktapod. I kisha bërë Shqipërisë ca shërbime, dhe dija se këto shërbime ishin të njohura, në mos të çmuara. Unë grita pra dhe shkova në Shqipëri, i bindur se do të gjeja një botë aq të pëlqyer e të hijshme sa ajo që i kisha përshkruar të huajve. Zgjimi që i tmerrshëm dhe qesharak. Pas disa muajsh shëtitjeve në mes tingujsh të thartuar e të parruar, një mëngjes të vjeshtës së tretë 1913, mora në durrës një bilet resmi të çuditshme dhe kjo bilet e shkruar turqisht e në një stil gjandari më urdhëronte. Të thyesh qafën e të shkosh me vaporin që niset sot për në Brindizi. S'kemi nevojë ne për njerëz si ty.